është? Ju keni nisur me aksion të opozitës, kuvendin kombëtar, do të jetë Gazmend Bardhi. Prit, prit. A jeni konsultuar me Gazmend Bardhin, pasi ne nuk kemi parë për shembull në Durrës, ai deputet që mbështesin zotin Bardhi, po vetëm të komisionit të tani, takimet janë të hapura për çdo deputet. Prit tani, një minutë, tani. Takimet janë të hapura për çdo deputet. Janë të mirësardhur, natyrisht jemi i hapur këtu, se duhet jemi realist, mund të them, janë takime të kryetarit të Partisë Demokratike direkt me elektoratin për të dhënë mesazhin opozita në veprim. Mesazhin e fitores. Tani Gazmend Bardhi, nuk ju njeh si kryetari i Partisë. Gazmend Bardhi dhe të gjithë deputetët janë në aksion, janë në veprim, janë frymëzues të këtij mesazhi për opozitën shqiptare.